Huygen. Bashkimi Demokratik për Integrim përmes një komunikate për media ka dhënë sqarime për marrëveshjen arritur me VMRO do PMN për bashkëqeverisje si dy parti fituese të kampi politik maqedonas apo shqiptar. Sipas si marrëveshje arritur buron pas 5 takimesh mes grupeve të punës të dy partive dhe pas 3 takimesh mes krerëve të dy partive Ali Ahmeti dhe Nikola Gruevski. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentit të rizgjedhur Gjorgj Ivanov. Ceremonia e inaugurimit në parlament do të zhvillohet të hënën. Lashimi Pembi, kryetarin e parlamentit, mendon të jetë kush që BD-ja Ahmeti të kompenzoj me mos pjesëmarrjen në inaugurimin e Ivanovit. Presidenca nuk ka njohur ende mbiemrat e personaliteteve dhe të krerëve të shteteve që do të marrin pjesë në inaugurim. Me dhënien e deklaratës solemne para shtëpisë gjithdhënëse, Ivanov dhe formalisht do të fillojë mandatin e dytë 5 vjeçar si shefi i shtetit. Qëndrimi i njerësh u bë ditur edhe nga zëdhënësi i partisë Bujar Osmani, gjatë pjesëmarrjes në edicionin e lajmeve të RTV M2. Osmani ka thënë se BD-i mbetet në pozicionet e saj për të mos njohur presidentin e rizgjedhur, ndërsa e quajti zgjedhjen e tij si legale, por jo edhe legjitime. Gjorgj Ivanov, i cili ishte kandidat për presidenti i VMRO do PMN-s dhe koalicionit sërish, është zgjedhur në zgjedhje që u mbajtë në 13 përkatësisht 27 aprill. Ai fitoi 534.910 vota, derisa kundër kandidatit i tij nga LSDM-ja Stevo Pendaroski 398.077 vota. Partia opozitare LSDM sot do të mbajë kongresin ku do të shqyrton rezultatet që ka arritur partia në zgjedhjet e fundit presidenciale dhe ato parlamentare dhe do të shikojnë metodat e arshme të veprimit të partisë pas vendimit për të mos sinjohur rezultatet. Në kongres delegatët do të deklarojnë nëse do të kërkojnë ndërimin e dyshës udhëheqëse Zaev Shqiqerinska apo do t'u japin mbështetje për udhëheqjen e mëtutjeshme të partisë. Partia Demokratike Shqiptare do të zgjedhë sot kryetarin e degës së Strugës dhe kryesinë e strukturës politike të PDSH-s. Mendohet se postin e kryetarit të degës në Strug mund të marrë Nafi Doko ose Zjajo Nuzi. Në këto përzgjedhje do të jetë i pranishëm dhe lideri i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi. Kuvendi Republikës së Maqedonisë nesër duhet të mbajë seancën në të cilën do të inaugurohet presidenti i sapo zgjedhur i shtetit Gjorgj Ivanov. Me dhënien e deklaratës solemne para shtëpisë gjithdhënëse, Ivanov dhe formalisht do të fillojë mandatin e dytë 5 vjeçar si shefi i shtetit. Gjorgj Ivanov, i cili ishte kandidat për presidenti VMRO do PMN-s dhe koalicionit sërish, është zgjedhur në zgjedhje që u mbajt në 13 përkatësisht 27 aprill. Ai fitoi 534.910 vota, derisa kundër kandidatit i tij nga LSDM-ja Stevo Pendaroski 398.077 vota. Konkursi për regjistrim të nxënësve dhe maturantëve në arsimin e lartë do të shpallet nesër në mediat e shtypura dhe në faqen e mashit, bëri të ditur sot ministri i arsimit Spiro Ristoski. Në 5 universitetet shtetërore të Maqedonisë janë parapar 24.196 vende të lira për studentët, të cilët do të regjistrohen në vitin e parë të studimeve, prej të cilëve 13.795 për të rregullt me kuotë shtetërore, 7.531 për kuotë me kofinancim të studimeve dhe 2.870 vende të lira për studime të çrregullta. Në UŠD ka 5.385 vende të lira, ku 2.820 për student të rregullt me kuotë shtetërore, 2.155 me kofinancim të studimeve dhe 410 vende të lira për student të çrregullt. Ambasadorja e Holandës në Maqedoni Maria Çurman thotë se një ditë e qetë në zgjedhje nuk është standard për një vend evropian, ndërsa vlerësimet e ndryshme të vëzhguesve dalin nga ajo se në cilën periudhë i kanë vëzhguar. Duhet të thuhet se kishte vëzhgues të ndryshëm, ndërsa vëzhguesit e parlamentit të OSB-s dhe të Këshillit të Evropës ishin kështu vetëm në raundin e dytë të zgjedhjeve, dhe pashmangshëm vlerësimet e tyre janë të ndikuara nga vlerësimet të ODIR, të cilët kanë mbuluar tërë procesin zgjedhor, tha Maria Çurman për REL. Sipas saj, Maqedonia është anëtare e Këshillit të Evropës dhe si anëtare OSB-s ka marrë përgjegjësi për sigurimin e të drejtë dhe lirive themelore, duke e përfshirë edhe të drejtën zgjedhore. Ai thotë se raporti i ODIR-it dhe raporti i tyre mëhershëm është shumë konsistent rreth këtyre çështjeve. Nuk ka tren të barabartë, nuk ka ndarje të aktiviteteve partiake nga shteti dhe gjithashtu nuk ka besim në listën zgjedhore, ka thënë Shurman.